Janë Zotë Kryeministër, a keni ju një koment për akuzat e Erben Ahmetaj? Ty ju kam nxjerrën këtu. Një që ju akuzon për probleme familjarëve tuaj dhe një që thotë që ju keni qenë person që keni porositur shkrime dhe emisione kundër tjerëve dhe kundër ti personisht. Tani, ka qenë njeriu juaj? Ofezi, edhe ja prap njeriu juaj. Ofezi. Po njeriu juaj politik. Ofezi. A keni një koment, më një koment, thuaj se janë të vërteta, po thuaj janë të vërteta. Po e kupton se sa herë përsërit të njëjtën pyetje. Dhe sa herë përkthen veten tënde. Pres komentin. Dhe sa herë. Po sepse më ikën nga pyetja. Po jo, më po më let, po ti cila është, okay, cila është përgjigja? Un nuk ti ke nga pyetja. Nëse ti më jep mundësi të përgjigjem, nëse unë ti s'më jep përgjigje për gjë, çfarë kam ikur nga pyetja se ke më ke akuzat e përjashtuar ti nga pyetja. Ja pyetje. Tani unë nuk bëj komente për të gjitha çështjet e drejtësisë. Imagjinoni tani të bëj komente për një njeri që është në kërkim nga drejtësia. Si mund të bëj koment për një njeri që është në kërkim nga drejtësia? Çfarë komenti bëj? Ka akuzë për juaj. Po e kuptova, po çfarë komenti kërkon ti të bëj unë të hyj në debat? Me njëri që është në kërkim nga drejtësia. Jo, keni, jo, debat s'keni pse, ju thoni është as është vërtet apo. Por edhe një herë tjetër, nuk është kaq po ju kërkoj. Që në kohën e romakëve është ndarë kjo punë. Romakët mbi të drejtën e cilëve funksionon civilizimi ynë, funksionon e drejta jon si botë këtu në këtë pjesë botës është ndarë. Bara e provës i takon atij që ngrakuat ta thash. Ke ndonjë koment i fevzi për atë që thash për motrën tënde? Po, ke ja ta nxjerr. Nxjerr pak shtatën. Ç'a komenti ke? Shtatën e shifrë. Jo më jo përgjigju. Shtatën, shtatën. Përgjigju, ç'a komenti ke? E keni investiguar? Ç'a ka ndodhur? Cilat janë gurët kilometrik të këtij investimi? Eko Parku e kisha haruar fare. Cilat janë? Pse një privat ka bër përpara se të shpallej nga kryeministri një projekt? Pse në këtë projekt është një nga njerëzit e afërt të kryeministrit? Është konkrete. Është konkrete. Nga bashkëpunëtori juaj. Është një njeri i kërkuar nga drejtësia. Nëse ke interesa ti të dish lidhur me temën, kalo ti në trajtimin e temës, bëj ti pyetjet dhe unë mund të përgjigjem. Po një njeri unë kërkim nga drejtësia, unë si përgjim, unë nuk bëja si koment për çfarë bën drejtësia, jo ti përgjim njeri unë kërkim. Fakti që njeri është në kërkim, flet vetë më shumë se çdo gjë tjetër që mund të them unë, që mund thoni ju, që mund thot kushdo. Të bëj një pyetje zotë Rama, ju folët që s'ka pse të jetë në kërkim dikush që s'ka problem me drejtësinë. Kur s'ka pasur para në xhepat tuaj, pra folët në përgjithësi, nuk keni në xhepat e mi. Po xhepat tuaj të PS-s, pra thatë qeverisë, nuk folët vetëm për vete aty. Ore, unë thash si negociojmë ne me investitorët e huaj, këtë thash, dhe për këtë unë mbaj përgjegjësi 100% për para në xhepat e mi e kam thënë, e kam gjej ndonjë ditë atë inserin dhe tregoje, asaj i ri prap. Që nuk kush më ka futur, doli dikush që tha atëre ja mua kam kërkuar. Doli dikush edhe pastaj ai dikushi erdhi më takoi dhe mua më mbrapa, më kërkoi dhe falje, më tha po ashtu se si u ndodha, se më futën në atë lojë, se e ke parasysh se un kam qenë i persekutuar dhe un me ata jam, po etj etj. Doli. Dëgjoj. Tevzi, ti u bëj një pyetje që bën njëri thjesht, tevzi, pa sofistikim të madh. Që të jemi të qartë. Po, un nuk jam as më i mirë se të tjerët, as më i zgjuar se të tjerët, as më i zoti se të tjerët. Thjesht un jam Edi Rama. Dhe un jam informuar që herët, për shumë herët se kam pasur një gjyshe katolike besimtare. Dhe jam informuar shumë herët për një gjë që nuk e kam kur humbur nga mendja. Që kjo jetë është një udhtim i përkohshëm drejt një jete tjetër. Po. Dhe kur shkojmë në fund të kësaj, janë në rastin më të mirë, kur je i gjatë si unë, 2 metra e 30 centimetra gjatësi dhe një 70 centimetra gjërësi, në një gropë ku do futesh, do vjetë kapaku dhe ku s'ka vlerë më asgjë tjetër përveç kujtimit që ti lëmbrapa dhe gjurmës që lëmbrapa. Kështu që për këtë jam shumë informuar. Jo, dakord, edhe ky është një debat që mund ta bëjmë bashkë dhe shumë dhe interesant. E dyta, jam informuar edhe për gjë tjetër nga gjyshja ime katolike, po, këtë nuk dua që ta pranojnë të gjithë si fakt, që më thoshte kur isha i vogël, mos haro asnjëherë, në këtë jetë do takosh shumë njerëz. Po. Por takimin më të rëndësishëm do ta kesh takimin e fundit.
Në momentin kur të mbaroj kjo jetë dhe do shkosh tek Shëmpjetri përballë dhe do të pyesi, po hë, çfarë ke bër? Çfarë ke bër në atë botë që kërkon të shkosh në një vend të mirë? Çfarë do të thuash Shëmpjetrit, zotë Rama? Dhe gjyqja ime thoshte, nëse ti do t'i thuash, po ja, un kam bër punën time, un jam bër këtë, kam bër atë, kam nxjerr këto nga jeta e tjera, nuk mjafton. Sepse ati du t'i thuash, çfarë ke bërë për ta bërë më të mirë jetën e të paktën një njeriu tjetër? Po. Kështu që un po, nuk po, jo se u bë interesant, po. A do të thoni të Shëmpjetrit për shembull që shokët kanë ngrënë dardha dhe moll mbas shpinës tuaj? Që kjo listë këtu, ma nxjerr pak listën 6-ën, të lutem. 6-ta është 6-ta. Ti ke një talent po, jashtëzakonshëm. Do t'i thoni që gjyshja të thas gjithë shokët më të mirë se veten, po ti dolën shokët më të këqij. Ti ke një talent jashtëzakonshëm për të banalizuar. Jo, nuk është talent për banalizuar, po të bëj një bisedë tamam dhe, dhe gjërat më solemne, jo më mos banalizosh Shëmpjetrin. Ti debatit solemn ti tani. Se si as po ti hym, po ti hym ti debatit solemn. Po do bëj mirë të informohesh pak më mirë dhe t'ju thosh edhe antarëve të partisë tuaj që realisht ju nuk e pretendoni që jeni as më i mirë se të tjerët as ndryshe nga të tjerët.